Mirë, do të vazhdojmë të flasim më shumë për zhvillimet politike, duke u fusuar tek Partia Demokratike për bërë dhe një përmbledhje të këtij viti që po lëm pas për këtë forcë politike. Me mua në studio është Juela Meçani, gazetare, autore dhe moderatore emisionit Pushteti. Mirë se erdhe Juela. Faleminderit, kënaqësi. Reldar Deda, gazetar, kryeredaktor i portalit Gazetës Liberale. Mirë se erdhët. Faleminderit. E nisim së bashku, Juela. Me sa duket, Partia Demokratike po e kristalizon ndarjen e saj për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme lokale të 14 majit. Enkelejda Alibeaj do të zgjedh kandidatët, 9 janë konfirmuar deri më tani, do të zyrtarizojnë së shpejti dhe kandidatët e tjerë. Nuk duket e mirë 2023-shi për këtë forcë politike, të paktën për sa i përket zgjedhjeve. Po, unë mendoj se më kejtë se kaj që nuk ka ku të vej më, kështu që do meret si një loj zgjidhje me detyrim për caktim, se mendoj se shprekur fundi i situatës për keq flas në Partinë Demokratike, për faktin se sincerisht këto zgjidhje lokale kanë një rëndësi të veçantë, duke qënë se Partia Demokratike i braktisi zgjidhje të 2019-ës, pra i bojkotoj plotësisht ato. Fakti i krizës së sotme vjen edhe pikërisht nga kjo gjë, përveç situatave tjera, pra faktin që Partia Demokratike u gjend pa asnjë pushtet, ta themi kështu. Dhe kjo ka sjell edhe më tepër agravimin e krizës, por fakti që nuk u gjet një gjuhë e përbashkët për të garuar të dyja grupimet e Partisë Demokratike së bashku, mendoj që është fundi në gjithë krizën e madhë të Partisë Demokratike. Një saktësim, fakt nuk është saktësim dhe jure i asaj që the, dhe që Zoti Alibeaj do vazhdoj të do nxjerë kandidat. Unë do thosha Lulzim Basha do nxjerë kandidat. Pse Lulzim Basha? Sepse gjithmonë e më shumë, ditë pas dite, një vëzhgim i holli një syri gazetares do vinë të re që gjithmonë e më shumë është duke dalë më publikisht Lulzim Basha. A ishtë duke bërë takime në bazë, në ato pjesë të degve të dikushme, pra, jo të dikushme, po nga zgjedhjet e bëra nga pjesë e Partisë Demokratike në deg të ndryshme, madje ka zgjedhur dhe nën kryetar të komanduar në disa deg, dhe është ai që i prinë këto takime. Dhe do shfaqet edhe më shumë, duke njësur nga viti ashtë, do t'i marri ai frena në dorë? Mendoj që po, fakti që po, unë mendoj që po. Nuk e di se sa dakord është me këtë Alibeaj, por me sa kam parë është, janë në sintoni, pra janë duke bërë një tango të dy së bashku, tango politike, nuk e them me ironik të pjesë. Ndoshta dhe për të bashkuar forcat, sepse ndoshta është kuptuar që distancimi ka që i madhë i Lulzim Bashës, që duhet të pranojmë që një pjesë të të tive të atyre që quen të ti i ka, se normalisht ti esha i të shumë konë, në kryet Partisë Demokratike, minister, politikan, karriere, i ke disa një përsh, normalisht, nuk mund të amohojmë këtë gjë. Me sa duket, edhe Zoti Alibeaj dhe grupimi ti që deri vonë, ma di kanë bërë dhe takime, ku kanë diskutuar që Zoti Basha nuk duhet t'i afrohet më leadershipit të PD-së si figuru dhejtëse, me sa duket kanë kuptuar që në këto zgjedhje lokale të paktën duhet të jenë këto mini fraksione të bashkuara së bashku. Se sa i quaj normale faktin që po vazhdohet me këtë kokrisjen, do ta diskutojmë në vazhdim. Reldar, po kristalizohet ndarja në Partinë Demokratike me faktin që votuesit, elektorati do të shohë në fletën e votimit dy kandidatë Partisë Demokratike dhe jo një? Problemi i Partisë Demokratike është që edhe në vitin 2023, Partia Demokratike hyen në vitin e ri me idejnë se kujti përket Partia Demokratike. Edhe seansa e fundit plenare tregoi as më pak as më shumë faktin se kush cili grup do të marri Partinë Demokratike. Në thelb, ndarja ka koqë është që është kristalizuar. Ndarja tani mund t'jetë thelluar. Por problemi që ndronë që mirë që ka ndodhur kështu, sepse nuk erdhi, kjo ndarje nuk erdhi rastësisht, kishte një shkak, shkaku është madhor, por ajo çfarë e bën të dhimbshme këtë ndarje është për shkak të interesave të ngushta të njërit apo dy personave, barra e madhe bie mbi simpatizantët e Partisë Demokratike. Janë ata që janë viktima të drejtë për drejta të kësaj skizme të krijuar krejtësisht për shkak të leadershipit të Partisë Demokratike.
Po. Në qoftë se leadershipi i PD-s do tregonte pikuri politike. Duke përcaktuar zonat e influencës, sepse dhe kandidatët e PD-s zyrtare me kandidatët e PD-s së rithemeluar janë ca zona influencë që i përcakton njëri grup dhe grupi tjetër. Për shembull, Malla Kastër është i takon PD-s zyrtare. Në Mirdit, në Lezhë. Po pse thoni këto pse? Po sepse bashkimi, takon PS-s. Bashkimi. Problemi është duhet marr nga PS-ja bashkia Malla Kastër. Bashkimi. Duhet të bëhet sepse demokracia brendshme krijohet. Çfarë është thelbi i demokracisë? Është kur të gjitha palët përfitojnë diçka. Po, po pse? Po sepse në qëfë se PD-ja nuk do të ketë bashkim. Po? Nuk do të ketë bashkim. PD-ja në këto zgjedhje rrezikon dalë humse e thellë. Dhe problemi, a futet PD-ja, shtrohet pyetja, a futet PD-ja për të fituar, apo futet PD-ja për të marrë PD-n? Cili grupim du të marrë PD-n? Po tani këtë duhet ta kishin menduar palët se po shkojnë të ndara, po shkojnë dhe. Po atëherë kjo tregon që kjo tregon që një leadership. Po sepse ju keni bërë një barometër dhe ju nuk duhet i edhe barometri tregonte sepse është dhe ka treguar që është profesional, 30 deri në 35% e votuesve, që janë votues, por janë edhe simpatizantë të së djathës, nuk e pranonin rithemelimin ose leadershipin e rithemelimit. Jo, nuk është kështu sondazhi, më se interpreton. Ishin njerëz që ishin të pambindur se ku do ta çonin votën e tyre. Tjetër gria. Nuk ishin lidhje me rithemelimin. Janë simpatizantë të së djathtë. Simpatizantë, por që nuk ishte lidhje me rithemelimin, nuk ishte shkruar kështu. Nuk e, po dakor, ato nuk e pranojnë. Faktin që janë fakti. Ne ta interpretojmë ne sondazhin. Po jo, sondazhi interpretohet dhe analizohet, se përndryshe nuk është sondazh. A është grupimi Ali Beajt minorancë? Pa diskutim, kjo është e dukshme. Nëse është minorancë, është minorancë, por fitoria është për te, është për te. Përse duhet nxjerrë kandidat nëse është minorancë? Dhe gjithë, problemi, kjo është e bukur që kjo vot, kjo kandidatët e Ali Beajt, trakojnë në këtë zgjedhje, dhe të gjithë ata që duhet do votojnë kandidatët e Ali Beajt, janë vot kundra leadershipit 30 vjeqar, simbolit të tranzicionit të të zgjatur shqiptar, është vot kundra. Kjo është thelbi kryesor. Po, por atëre, në qoftë se ju doni që Partia Demokratike duhet të votojë si do shkojnë ato, atëre shkon për të humbur. Shkon qëllimisht për të humbur. Të dyja grupimet nuk kanë interesin për të fituar këtë zgjedhje. Kanë interesin kush fitoi PD-n dhe kjo është fatkeqësia për të djathtën në Shqipëri sot dhe për opozitarizmin në Shqipëri. Edhe Sali Berisha, ky është qëllimi i Sali Berishës? Po, duket qëllimi i Sali Berishës përderisa në 2023-shin u fut me këtë dilemë, është se kush fiton Partinë Demokratike, jo kush fiton përballë Ramës. Dhe ne tani nuk mund të bëjmë, ne jemi gazetar, nuk mund të bëjmë sikur nuk e kuptojmë realitetin politik. Me dy grupe, PD-ja e ndar, ka shumë njerëz që nuk e kuptojnë fare. PD-ja e ndar, PD-ja e ndar, nuk e kuptojnë se realisht çfarë ndodhon. PD-ja edhe e bashkuar dhe duke krijuar një alternativë qeverisje për të marrë pjesën mbrit shoqërisë, diskutohet a do ta fitonte, sepse Rama i jep përballë një pushteti absolut. Dakor, po dakor, po puna është çfarë po bën Partia Demokratike të dyja grupimet. Partia Demokratike në këtë fazë është, kjo është absurdi që ka krijuar në këtë fazë, më tepër se sa fitore ndaj Ramës. Interesojnë që të dyja palët kandidat kush merr logon e Partisë Demokratike. Për të nxjerrë Partinë Demokratike? Dgjoj. Kush Partia Demokratike futet për të dominuar brenda vetvetes. Cili grupim dominon brenda vetvetes? Ky është mesazhi i qartë i këtyre zgjedhjeve. Pavarësisht ngjyrave që japin, pavarësisht retorikës që ata trumpetojnë. Fakti është ky, që dy grupimet në Partinë Demokratike futen në këto zgjedhje për treguar se kush është grupimi më i fuqishëm. Dhe nuk është interesi atyre që të fitojnë ndaj Edi Ramës, por është interesi kush merr logon e Partisë Vule dhe vulën e Partisë Demokratike. Ky është mendimi im, nuk është. Dakor, mendimet tona shprehim, Juela. Para nuk jam dakord dhe sigurisht, po këtë radhë e lash kolegun që të mbaronte, se sinqerisht po i mbaja brenda vetes dhe nuk ndërhyra, e respektova. Absolutisht. Por ka nonsens edhe një inkoherencë në gjithë këtë arsyetim. E para, në politik, ti futesh në zgjedhje me tendencën për të fituar ose për të fituar sa më shumë ti të mundur në momentin kur je një parti e vogël. Pra në qoftë se je një parti e madhe që ka fituar disa herë zgjedhjet, ka udhëhequr vendin e tjerë, ti futesh për të fituar. Nëse je një parti e vogël, futesh në zgjedhje lokale, flasim, për të marrë këshilltar bashkiak.
Partia Demokratike sigurisht që futet për të fituar, edhe për faktin them e tëra, në kompleksitet nëse do ta merrim të tërën. Edhe duke pasur parasysh që të shfrytëzonte të gjitha ato mlef ndaj qeverisë i mbajtur dhe i ngarkuar për gjithë këtë periudhë, edhe nga krizat, edhe nga ekonomia e të tjerë. Çfarë bën degëzimi pra fraksioni i Zotit Alibej dhe i Zotit Basha është pikërisht atë që unë kam shprehur edhe herë tjetër. Mua më duket një grup njerëzish të rinj politikisht me një kohë të gjatë përpara, të cilën e marrin si një kohë pritjeje që Sali Berishës si shkas këmba, në kuptimin që ai, pra është vetëm ndaj atij targetimi, nuk është ndaj pjesës tjetër të Partisë Demokratike. Targetimi është ndaj Sali Berishës, i cili mendohet si një njerëz i cili herët apo vonë do ta lërë politikën për shumë arsye dhe për arsye natyre, dhe mua më duken si disa njerëz të cilët janë aty dhe po e pengojnë sa më tepër të jetë e mundur që ai të mos korr sukses në fitoren e jetës. Pse duhet ta kuptojmë një gjë? Unë mendoj që për Sali Berishën këto janë zgjedhjet më të rëndësishme që janë bërë ndonjëherë. E ka sfidë sepse është ringritur mbas një non grata. Dhe nuk është e lehtë, kushdo që e njeh, Sali Berishën politikan dhe njeri, se i ka të përzera bashk, për të janë zgjedhjet më të rëndësishme që ka bërë ndonjëherë. Qartë. Dhe duke qenë se goditja ndaj tij do ishte akoma dhe më e madhe për një humbje të madhe, atëherë për mua ky grupim nuk po bën asgjë tjetër vetëse po lufton sa më shumë që të brejë, të gryej, sa më shumë vota të mundshme, është nxjerrë të dobësohet sa më shumë figura fituese e Sali Berishës. Pra gjithë ajo figura që është krijuar në mendim që nëse ky njeri merr në dorë diçka, e çon deri në fund dhe e çon të fitojë. Në momentin që disa bashki që do luajnë për një grusht votash këtu në studion tënde, e kam thënë dhe koha do e tregoj. Disa bashki që të luen me një grusht vota, se normal, dihet që këta njerëz nuk do ndikojnë do të ndropoj, apo në Kukës, apo në Malcit Madhe, apo në Shkodër. Nuk do ndikojnë në këto zona që dihet si janë. Diferenca është aq e madhe sa por mos prishim punë në Shkodër për shembull. Sepse shikoni, kjo situatë do shfrytëzohet nga Partia Socialiste. Thuhet nga burime të mia që mund të jetë Garus Benet Beci në Shkodër. Tani Shkodra sigurisht është fituar, është fituar edhe në kohët më të vështira. Por figura e Benet Becit është goxha e fuqishme në Shkodër, pra nuk vjet kot dhe një bjerrje e sa do pak votave nga pjesa e Zotit Alibej dhe Zotit Basha mund të krijoj problematika dhe mund të krijoj një precedent shumë të rrezikshëm për Shkodrën. Ajo që unë nuk kuptoj është nesër pas nesër këta njerëz që edhe këtë radhë do kenë akoma dhe më pak vota se në 6 mars. Ja këtu do jemi, sepse gjithë kjo që po ndodh dhe aq më tepër nëse ajo është e quajtur. Nuk është kjo arsye, thotë dhe Eldari, nuk është kjo arsye dhe grupimi i Tali Beja i përfitore. Atëherë pse futen? E kuptoni që ka një nonsens shumë të madh që kjo e tregon qëllimin. E shoh të artikuluar. Lufta në PD Eldari është për logo, në është kush do të ketë po pra, dëmin militantëve, demokratëve, simpatizantëve ja bën pikërisht ky fraksion dhe ka dëm direkt tani flasim. Dëmi ishte i përbashkët dhe gabimet ishin të përbashkëta në momentin që nuk gjetën një gjuhë për bashkët. Po ja, kalojmë në fakte direkte. Garon në Këlliçin në Tiranë, garon një personazh shumë i fuqishëm siç është në Elbasan, Luciano Boçi, është iglicara. Unë nuk di se sa persona politik më të mirë se këta do të gjente Lulzim Basha apo Enkeled Alibej. Po Tiranë presim, a? Mbase ka ndonjë emër surprizë. Dakor, atëherë marrim Elbasanin dhe Durrësin, për shembull, që është trekëndçi elektoral që quhet. Atëherë më thoni, nuk bëhet për dëm, nuk garohet për dëm në këto zona? Që janë dhe zonat që kanë pësuar më shumë edhe problematikën e krimit, edhe krizën ekonomike, edhe ku PD-ja ka jetike edhe për qytetarët që të fitoj, atë aty bëhet, aty ti po e bën vetëm për dëm. Këto tre figura, pikërisht këto tre bashki që përmendi dhe Juela, ai që është rekord elektoral, çfarë emrash mund të gjejmë më të mirë nuk Leda Alibej? Nuk pikërisht pra ja që dolet tek ajo që thash në fillim unë, por unë megjithatë unë nuk mund të bëj Kasandrën se kush fiton. Dhe nuk është kjo. Problemi qëndron sot. Jo për fitoren, kush do fitojë, por qëllimi i secilit grupimi. Pikërisht atë thashon. Nëse ky leadership i të dy krave i Partisë Demokratike, nëse do të interesohej për simpatizantët e Partisë Demokratike, për fitoren e Partisë Demokratike, ata duhet të edhe të shpërndanin pushtet. Nuk mund të bëhet bashkimi mbi parimin hajde dhe kështu thamë. Nuk ka bashkim. Negociatat u ndërtuan, po nuk u ndërtuan me parimin e duhur. Tani do dyja palat akuzojnë njëra tjetrën për një parim, ka një parim, sepse ka është një historik, ne nuk mund të bëjmë amnezinë sepse ndodhi ndarja skizma madhe, cilat ishin aktorët që u përfshin, presionet, gjërat. Ne i dim këto pak a shumë, nuk mund të kthehemi pas.
Problemi që ndronë me qëfar problematike për balemi. Kjo është thelbi. Dhe thelbi problematike sot është që Partia Demokratike e shkatruar, po. E ndarë, pa një alternativë. Dhe është shkatruar Partia Demokratike. Pa një alternativë. Pa një alternativë. Për balën i pushteti. Absolut. Nuk ka qëndo një herë. Dhe në Vërhogja nuk ka pas tilë pushteti. Ka që tini cigurët. Shtrot pëtja si do t'i bëjnë balë. Qoftë Sali Berisha, në qoftë se për i referomin, se unë s'kam dëshirë t'i referomin Sali Berisha, po partia zyrtare, PD-ja zyrtare me PD-në rithëmeluar, si do t'i bëjnë balë këtë dy. Problemi që ndronë, se këta janë futur në një garë për të konkuruar me vetë vetën. Dhe kjo është absurdi që kanë kryuar. Dhe kjo është... Kjo kupol politike. Më këtë një përgjithë të drejtë politike drejt. Nuk din të cilën e Libeja. Cilë është qëllimi Engeleda Libeja në këtë zgjedhje? Engeleda Libeja është sot. Sepse më the pak më herët që është minorat. Jo, nuk është ligjërisht. Po, sepse është me vendim forma sprera, jo tani. Jo, nuk është ligjërisht, sepse është Lulzim Basha ende në gjykatë, tani si u gatroi edhe vetë. Edhe Lulzim Basha, po pak rëndësi ka emri, PD-ja u thash, nuk u shmang nga emrave, u shmang nga emrave, u thash, PD-ja zyrtare. PD-ja zyrtare. Për çfarë, domthonë cili është qëllimi i Engeleda Libejit në këtë zgjedhje? Engeleda Libejit ka nxjerr kandidat në shtat bashki, ka thënë që do nxjerr edhe të tjerë vitin e ardhshëm. Engeleda Libejit ka një inat personal me Sali Berishën dhe këtë e di çdo kush në Partinë Demokratike. E ka personale Engeleda Libejit, se në Ballkan asnjë. Ai do të jetë në zgjedhje personale dhe ka prej kohë. Kushdo e di këtë. Unë nuk e di këtë gjë. Engeleda Libejit është ngritur dhe është bërë ministër nga Sali Berisha. Mendonte se karrigen e ministrit do e mbante pafund, sigurisht në pësaj performancës nuk e mbajti do të pa fund, dhe këta i nuk e fali Sali Berishës. Ju nuk e kujtoni, ndoshtë kolegu im që është gazetari shtypit, gjithashtu duhet a kujtoj, shkrimet e gjatë analitike kundra Partisë Demokratike dhe leadershipit, nga Engeleda Libej në momentin që nuk qema ministra. Tani Partia Demokratike Engeledi e ka kthyer në një natë personal me Sali Berishën? Nuk është ka që rralë në partitë politike në përgjithsi, po shohim edhe çfarë po ndodh në Partinë Socialiste. Këtë duhet ta llogarisim gjithmonë. Nuk mendoj që e ka për idealizëm Engeleda Libej dhe disa bashkë me të, luftën që po ndodhë në partitë demokratike. Por çfarë po e bën Engeleda Libeja atëre? Engeleda Libeja i dëgjo. Partia Demokratike dhe kandidatët e Partisë Demokratike zyrtare, sot, i cili grupimi drejtohet de facto nga Engeleda Libeja, de juro është Lulzim Basha, të pakmen sepse nuk e ka dërguar dorëheqjen në gjykatë. Por problemi që ndron, që de facto, kandidatët e zgjedhur nga Partia Demokratike që drejtohet nga Engeleda Libeja, futën në garë si kandidat të Partisë Demokratike. Po, de jure pa. Futën. Kjo është vërtetë. Po, dakord. Unë e thash... Kjo është vërtetë. Po, me çfarë qëllimi për të fituar? Dëgjo. Gara ka qëllimin kryesor është për të fituar. Por me këtë gjeni që është Partia Demokratike... Po, për të fituar ndaj Edi Ramës apo ndaj Sali Berishës? Për të fituar vulën dhe selin e Partisë Demokratike. Pra erdhëm... Si Sali Berisha, si Engeleda Libej, futën për këtë gjë. Nuk ju e pason me Edi Ramën, asë për e tyre nuk e ka me Edi Ramën, në? Partia Demokratike e dha, pëse bëni pytje retorike, kur Partia Demokratike ka bojkotur... Ka bojkotur, po e pa logjikshme ishte, dhe kur e drejtote Sali Berisha, që e përdorte mentori ti, nuk e futi në dy zgjedhje, unë bëj pytje, unë mund të skarën si se qëpar me ndonë dhe qëpar di unë. Edi Ramës pushtet në tavolinë, këton. Tjetë atjeshtë edhe për shikuse që në ndjekin. Absurd që nuk e prodhon asë partit politike. Bashkë dhe grupi me gjitha liberisht brënda. Të tërë, majnë përgjësi për këtë. Unë kam qënë në atë kohë fatkitsisht, kam qënë antar i këshillit komtar. Tani se qërë kam qënë në atë kohë, mirë mëse themi. Jo, isha në atë kohë. Informacionë në kam, ajsa ty nuk të apretë më ndje, problemi nuk të aty. Rastisa fatkitsisht, jo, du të thamë diçka, se unë të gjithë bashkë janë, të gjithë bashkë janë përgjegjës. Problemi që ndronë që kanë votuar të gjithë në resht për një dhe qytetërisht është një absurditet që janë sa njerëz aty që bënin tifozlik që të jepin dorëheqjen nga mandatet. Sa, sot janë më të egri kundra Lulzim Bashës. Kundra Lulzim Bashës. Më të egri. Kanë bërë një akt skandalos. Arsyen sepse kanë bërë e din ata. Ky është realiteti dhe ne nuk mund bëjmë analiza në bazën e fantazijës apo në bazën e supozimeve. Faktet janë këto. Dhe, ky pushtet i Edi Ramës, PD-ja është një gjendje simpatizantët e Partisë Demokratike, lesin një pjesë shumë e madhe kanë emigruar, kanë ikur.
sepse ju kujtoni se kanë hikur, se kanë hikur ata që janë në pushtet dhe në vende pune. Kështu që e ka të thjesht, ka hikur popull opozitar me vota kundër. Rëndare, ka të thjesht Edirama. Çfarë llogari të nxjerr? Llogaritë janë këto. Është vetëm një, do të ishte ndonjë surprizë shumë e madhe që të ndodhte një përmbysje. Por unë mendoj që opozita sot ka hyrë në vitin 2023 do hyrë për betejën për logën, më shumë e thjesht, kush merr logën e Partisë Demokratike për t'u futur në zgjedhjet e 2025-s. Pra dhe në 2023-n Partia Demokratike do merr me logën, ëh. Në dilemën se kujt i përket Partia Demokratike. Bashkia do ta lërë Ediramës. Do merr ta kumë me logën përfituar. Tani janë sa bastionet. Edhe në 2023-n do merren me logën Partia Demokratike. Ju keni Tiranë. Bashkia do ta lërë Ediramës. Ju keni Tiranë. Keni Tiranë. Tani me PD-n e përqarë me këtë PD-je që ke sot. Me këtë Parti Demokratike, Erën Velia nuk ka shanse ta sepse Erën Velia është kandidat i dytë. Ai që ka Juela, është Belin Kolliçi, për çfarë duhet të nxjerr? Për çfarë është Belin nëse futet? Unë mendoj që fraksioni Alibet nuk duhet kompleksohet. Ky rast vota që është vot. Po është Belin Kolliçi kandidat. Sepse është logo e Partisë Demokratike, nuk mund të jenë shtëpi logo e Partisë Demokratike, dhe të futet Partia Liris në Belin Kolliçi është Partisë Demokratike. Nëse ne jemi opozita Belin Kolliçi është deputet i Partisë Demokratike. Dhe opozita e vërtetë. Pse duhet të nxjerrë Helena Alibea një kandidat? Belin Kolliçi është deputet i Partisë Demokratike, pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ke në letra në kuvend. Pa diskutim që kur janë bashkuar i themelin, ato duhet realisht të mund të kuptojnë se pjesë e Partisë Demokratike, pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kandidat Partisë Demokratike. Sorina Kauti është pjesë e Partisë Demokratike. Në logon e Partisë Liris. Logo, jo, futen në logon e një aleancë. Të japi një herë vendimin që ka marrë pastaj, derisa po shtyhet ka marrë fund. Ah, prandaj ka filluar zoti Basha që del dhe bën xhiro duke ngrënë. Nuk e di se pirë me 10 veta në përdel. Unë e konsideroj rikthimin e zotit Basha, konsideroj. Po si mund të marrë kur ai është një nonsens juridik? Rendardo kthehet më fuqishëm Basha në 2023-shën? Fuqishëm ka qenë ndonjëherë në Partinë Demokratike. Nuk kuptoni më atje më aktiv, tiet më aktiv, tiet më aktiv ndoshta edhe mediatikisht. Koha tregoi që nuk kishte fuqinë vet. Është drejt. Tiet më aktiv paktën në media. Nëse do dali fitues Partia e Rithemeluar. Ka një sfidë shumë të madhe. Le retorikën çfarë bën. Unë e kuptoj shumë mirë këtë. Ka një sfidë. Do gjejnë rrugët e komunikimit dhe do të njohin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Akoma me këtë diskurs është i vjetër ky diskurs. Ky është thelpsore apo? Është i vjetër ky diskurs. Po pikërisht pse ka ndodhur kjo gjë? Është diskurs i vjetër. Sepse ka Berisha është nongrata e morën veshin. Po jo, nuk merr me nongratën e Sali Berishës. Po ti pra po shikoj kuan dëshirën e Shtetit të Amerikës. Po pse vë votuar kundra Dvoranit? Më fal. Pse u votuan nga zoti Alibej dhe grupi i tij kundra Dvoranit? Po që nga ka që pro Se u votua kundra të preferuarit amerikanëve kampionit të korrupsionit, që janë grupi Alibej, grupi Alibej dhe Doranit. Janë grup perfekt. Kur janë kaq pro amerikanë. Partia Demokratike do të shkojë në një rrugtim të vetë. Tani, të gjithë sepse pristin në tavolinë avokatin e popullit. Dhe ulen kujtojnë se do u afali Rama gjërat. Avokati i popullit nuk ka shtaj, nuk lunë në gurë. Avokati i popullit duhet të luajë një gurë. Jeni ju, janë partitë politike, më falni që ja kanë ulur rolin. Por duke qenë se ishte i vetmi pushtet për momentin që mund të merrte opozita, edhe vajti si vajti. Dhe mendoj se mund ta bënte në pazar duke ulur. Mjep një, t'jap një dvoran, mjep një avokat, nuk e zgjidhën dot, se sigurisht nuk e zgjidhën dot, edhe ja si vajti situata. Edhe dvorani nuk u zgjodh, po. Unë shoh një problem shumë të madh. Qeni humbje madhe për të. Këto zgjedhjet lokale do përcaktojnë peshën e aktorëve brenda Partisë Demokratike, përcaktojnë qartë. Ora pesha fitohet, të shfituar me shumë karrierë dhe me shumë punë të gjatë, nuk u fitoh ka pesha nga një palë zgjedhje. Po tani edhe të mbajmë. Po ju lutem shumë tani se Alibeja apo dikush tjetër aty brenda pesh ka bërë ta pasur kur. 30 vjet, duke kriju klasën më të vjetër politike në Europë, jeni në politikë, kur nuk e karizëm nuk ke, kur nuk ngjit, nuk ngjit, mësojeni këto njerë e mirë, asgjë sforcuar në politikë nuk ka sjell njerëz. Franco Frattini që i ndjeri që u nda, sot e kësaj dite të gjitha anët e politikës në Itali, majtas dhe djathas respektonin çapo ishin kapelen për gjithë punën e tij, sepse ka ngjitur që në fillim, sepse ishte karizmatik dhe mbi të gjitha lamën janë të gjithë ndasit politike për të ecur përpara. Kush e ka bërë? Kush e ka këtë? Problemi që thonë që politika nuk është asha nacionale. Alibej që e pati të dhuruar, jo, kush nuk ngjit? Kush nuk ngjit? Nuk mund të bëhet kështu sepse është një person që ka një leksion më i madh, leksioni më i madh. Kush nuk ngjit çfarë do të thotë që të bëhet? Leksioni më i madh. Alibej nuk ngjit politikisht dhe pikë. Po Basha, Basha për në fillim kur kishte dritën e reflektuar Celi Berishës ngjiti jo.
gjithsej, kurse Donte Saliu nuk gjet. Kështu funksionon në politikë. Nuk gjet. Ju pëlqen, s'ju pëlqen, juve funksionon. Në momentin që ti vjen aty si një prurje i mbështetur, ndoshta dhe jo gjithmonë dukshëm, nga kryetari i partisë, që është dhe lideri historik i partisë, diskutohet që ti do ndriçosh me drejtën e tij. Fakti tregoi që në momentin e parë që aty ran kreditet e lëshuan të tërë. Pra, për krahas të vet, personal Ulzim Basha nuk ka pasur. Ne kërkojmë alternativë. Po nuk është alternativë grupi tjetër, një alternativë qeverisë, se nga grupi i PD-s së rithemeluar ne dim se kush është alternativa Sali Berisha. Po kush është alternativa? Ti e quan prurje të re ke Leda Liben, ka qenë ministri i qeverisë Berisha, ka qenë këshilltari i tij, ka qenë pjesë ai e ka marrë dhe bëri ministër. Nuk do të thotë se kush ka punuar. Po nga ka ardhur? Kush ka punuar? Po se ju më flisni sikur nga ka ardhur Krishnik Çollaku, nga ka ardhur diplomat në kohën e Sali Berishës ka qenë. Po se mos bëni. Okej, kemi rola pampurim. Se mos bëra një parë, një palë zgjidhje dhe zgjidhje konkurrenca lidhet. Ulzim Basha nga ka ardhur, se ju më thoni ka ardhur. Politika e re, ka njerëz i përkasin të njëjtën për Partisë Demokratike dhe të dalin figura. Ole në ato zgjedhje pra Sali Berisha fiton Lorenita Jakobi. Sali Berisha nuk mund të jetë alternativa, po ende alternativa Sali Berisha si kanë prerë, nuk mund të ndalojë ju diku njerëzve që ta duan ose Sali Berisha është kush janë për këtë gjë. Po dini më bash bëni zgjedhje. Po më dilini për bash. Po jepën po futen ju tani ju po ju futën zgjedhje, thoni pse u futën. Por mos se ti mendon se Berisha është mang zgjedhje, po me kush do të fitonte me Berishën Ali Bey? As Luli, as kush do fitonte? Gazetari që kanë hyrë zgjedhje. Po ju lutem, nuk mundet juve ta është mbuges demokracie një herë, ti thoni tjetrit mos hyrti, të duan shumë ty, po mos hyrti vetë tani se drejtë e mori kështu ka ardhur koha të rishu. Është një problem madhor, se Shqipëria nuk është e shkëputur. Po ai pe elektoratin, aty e ti për problemin madhor elektorati. A ju ti elektorati për problemin madhor? Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ose tu bën zgjedhje për Shqipërinë. Po këtu bën zgjedhje për Shqipërinë, lutem shumë tani. Se nuk u ndjen ndërkombëtarët për inceneratorët, nuk është ndjer njerëj. Se nuk ndjen për problematikat e portit Durrësit, nuk është ndjer njerëj. Kur kanë interesat e tyre se marrin skavicën në këmbim, nuk ndihet njerëj. Po për hallet e njerëzve pastaj nuk ndjen ata. U ndikan për politikën e madhe. Duhet të mendojmë një çik se zgjedhjet bëhen për shqiptarët. Dhe këtë duhet ta kemi parasysh. Sigurisht Ali Berisha është me timer aty dhe kjo është por dhe Enkel Edali Bey bashkë me të, por dhe Lulzim Basha, janë të gjithë bashkë fajtorë aty, që përfundoi Partia Demokratike në atë gjendje. Se mbas 8 vjetësh janë të gjithë bashkë fajtorë. Sepse të gjithë bashkë janë gatuar atë çorbë. Edhe ata tani që i rinë dhe i mbajnë xhaketën Ali Berishën që më përpara në anatemonin ne që jemi shprehur qënë fillim. Të tërë bashkë, mos kalo, janë të gjithë bashkë. Është një mëndësi e vjetër e të bërit politikë. Nëse kjo mëndësi e vjetër është ekzistuese tek fraksioni i Ulzim Bashës dhe Enkel Edali Bey, dhe është ekzistuese dhe tek Partia Demokratike në drejtimin e Zotit Berisha, sepse unë shoh që shumë gjëra nuk kanë ndryshuar në mendësi, megjithë përpjekjen, por më shumë se sa vetë ai, unë shoh që pjesa tjetër vazhdon me të njëjtën mënyrë, pra kërkojnë me çdo kusht, duke qenë se edhe ata janë duke menduar se kush të marri pra Partinë Demokratike. Ktu kemi disa njerëz që janë në këtë garën për pushtet, se kush do marri Partinë post Berish. Do të thënë, zotria aty u godit me grusht në fytyrë, aty nga një i çmendur apo çfarë i dërguar apo e të tjerë. Mbaroi. Neve jemi të rinj dhe kur vjen puna do të kishim zën krevatin, ai njëri vajti, foli edhe 3 orë në konferencë për shtyp, nuk mungoi asnjë ditë, pra është një kafsh politike e thënë thonjza, tani këta njerëz ai gjallë akoma dhe në figurë të plot duan të gjithë nga të dyja krahët kusht i marri vendin, a thua se vendi merret në këtë mënyrë, si që ti ri dhe pret nga qielli se si do ta servirin. Jo, më këta njerëz duhet ta fitojnë. Edhe marrëdhënien me njerëzit dhe marrëdhënien me popullin, këta njerëz duhet ta fitojnë. Vetë kanë pranuar në ekran shumë prej këtyre eksponentëve të grupit me Edali Bey që nuk shkelin në zonat e tyre. Vetëm zoti Lefter Gostenja di që ka marrëdhënie ende shumë të mira me degën e tij, shumë të forta dhe po ta shikosh, aty është një nga degët që ka një ndarje fit-fit midis grupit Berish dhe grupit. Po ashtu kjo ndodh edhe aty ku ka drejtuar diku zonja Çollaku, motra e deputetit Krishnik Çollaku. Pra aty ku këta njerëz i kanë mbajtur marrëdhëniet me realitetin e tyre, e themun, ja, nuk po e mohoj, aty janë gjëra të ndara. Ndërkohë në vende tjera këta deputet që i rinë brapa Zotit Ali Bey me mendim se do kapin ndonjë gjë nesër, këta njerëz nuk kanë shkelur më në zonat e tyre fare dhe e kanë thënë dhe publikisht këtë pjesë. Gjasme në gjën që ne nuk duam të shkaktojmë përplasje. Dhe çfarë mund të fitojnë këta në zgjedhje? Asgjë. Ti futesh për të humbur, atëherë detyrimisht është matematike thjesht, ti po e bën për të dëmtuar pjesën tjetër të Partisë Demokratike. Vetëm Reldar, përpara se të jap fjalën ty, shumë shkurt, vetëm një hapësirë publicitare, rikthehemi bash pas pak.
Jemi sërish së bashku në këtë diskutim për Partinë Demokratike, Reldar Deda dhe Joela Meçani janë me mua për të bërë këtë bised. Reldar, më thua pak më herët që gara, lufta, gjitha përpjekjet e të dyja grupimeve në Partinë Demokratike është se kush do të marë logon, kush do të marë, do të ketë fuqin edhe për vitin 2023. Gjithsesi, si e parashikon, si do tjetë ky vit për këtë forcë politike? Edhe më i vështirë, edhe më i thellë, më i ndarë, le të themi. Pas këtyre zgjedhjeve, realisht gjërat mund shkojnë drejt përfundimit, sepse nuk në qoftë grupimi. Përfundimin në të shkuptim, përfundimit po, do shifet qartë shumica, do shifet qartë dhe vokacioni që do ketë, do jetë një parti që euroatlantike apo do të jetë një parti konservatore mbi bazën e sovranizmit. Pra do të jetë do ta ketë Partinë Demokratike përfundimisht në fakt, por është fakt që në vitin e ri 2023-shin Partia Demokratike hyn ende me dilemën se kujt i takon Partia Demokratike. Kjo është thelbi. Zgjedhjet lokale do të nxjerrin një PD humse në përgjithësi, do të nxjerrin një PD humse, por brenda Partisë Demokratike do shihet kush është kujt i takon partia, kush ka shumicën, do përcaktohet besoj tepër qartë, nuk e kuptoj domethënë çfarë vokacioni do ketë, por do përcaktojnë këto zgjedhje lokale, do përcaktojnë shumicën dhe kujt i takon moralisht Partia Demokratike. Pik. Nuk fitohet me moral zgjedhjet, fitohen me vota. Kjo është një mungesë koncepti. Votat pra, nga zgjedhjet tash, nga zgjedhjet, mbas zgjedhjeve, rezultati i këtyre zgjedhjeve. Mund ta marrë vulën se do duhet, tregon... kurse ka votat, nuk i ka. Votat nuk e kupton, e tregoi vula në 6 mars që nuk vleti. Pa, ajo ishte mendo, u menduaj që do bënte shumë dëm, po nuk vleti. Ajo çfarë do ndodhi në të gjitha rastet, në të dy raste, vetëm një rast ku në të dy rastet era do të fryj nga Partia Demokratike i themelimit dhe pse, po e shpjegoj që mos duket si ta shpjegoj politikisht se çunë mendoj. Edhe në rastin se vula në mënyrë të pa precedent nga anë ligjore, dhe kjo është mbasi unë kam biseduar me shumë precedent, me shumë ekspert fushës, edhe në qovë se vula dhe logo e të tjerë i shkon ankimuzve, akoma dhe më shumë njerës do t'i bashkohen Sali Berishës dhe ekipit të ti. Edhe në rastin që vula do të shkoj atje ku i takon tjetë, në fakt aty ku është shumica e Partisë Demokratike dhe ku janë edhe themelusit dhe ndërtusit, ku është ndërtusit themelusit të gjitha saj. Edhe në atë rast, pra që më shumë njerëz, në të dy raste do të ketë prurje edhe të mëdha të njerëzve, do të vlej kjo në peshën e votës, sigurisht do të rrisi diçka. Nuk e mendoj asnjëherë që kaloj vula me Ali Bejn dhe njerëzit do bëjnë me Ali Bejn, përkundrazi. Do të ketë më shumë lef. Duhet keni parasysh Partia Demokratike i mbetet tek Leda Ali Bejt atë. Të lutem, atëherë kjo është për të parë, unë nuk e di se sa gjithmonë jo në rast, marrim këtë rast, marrim nëse do të kemi një vendim interpretim, se në këtë rast është vetëm çështje interpretimi dhe të duk të shohi qartësisht prej kohës se kush i ka votat. Çfarë do të këtë grupim Joela, anke Leda Libea nëse vula i shkon Sali Berishës? Çfarë ndodh me grupimin? Asgjë nuk do të ndodhi me atë grupim, pjesa më e madhe do t'i bashkojnë dhe këta Sali Berishën me Sosrin. Janë të bashkuar. Atë pjesa më e madhe përfshi këtu Darsulën, zotin Lefter Gështenja, zotin Hoxha, janë të gjithë janë shprehur qartësisht disa herë publikisht që ne do të jemi në Partinë Demokratike kudo qoftë vula dhe logo e saj. Kjo ka po të shikojë. Nëse këta presin vetëm vulën, për të përcaktuar më pas dhe amësi në shurë. Darja Partisë Demokratike ju lutëm tani, se du ta... Se abitesh, darja abit farë. Darja Partisë Demokratike... Ata që shimë për të andarë, du ta këshë ndarë më për para. Darja Partisë Demokratike është kardu nga një person shumë ata që janë për nëse, Ali Berishën ka shkuar edhe nëse Bula nuk e ka Sali nga presioni në shtoj prania non gradës. Po pra, kush ka bërë presion që këta njerëz, kush nga kush janë marrë në telefon? Pra, kush ka bërë presion që këta njerëz të merrin anë? Unë nuk flas kush ka marrë në telefon dhe cili. Po tani gazetari e di shumë mirë. Unë flas mbi bazën e parimit. Ah, parimi. Po, fakti që është fakti, ne do të flasim me faktin se parimi nuk e kam faktin që të, po ta kem faktin që është bërë një telefonat. Kam një tabulat telefonik, unë jam plotësisht dakord me dëshmangën e kësaj gjë. Jo, po ta them në mënyrë sinqertë. Nuk mund të vi këtu të bëj paka shumë si janë kuadrin e thashë themit, ose të flasë si pas burimeve të mija. Po mirë, këto presionit, të cili dëlloj, nuk funksionuar. Unë sho, pesha në gradës që u kryuar, që unë nuk du të diskutoj fare në gradën, sepse unë nuk mund të diskutoj një gjë që nuk kam fakt. Unë diskutoj këtë gjë. Leadership i Partisë Demokratike është një leadership që nuk prodhon sot asgjë. Asnjë lloj alternative, prej 30 vjetësh,
Këta kanë marrë peng, jo vetëm Partinë Demokratike, po kanë marrë peng edhe shoqëritë shqiptare. Pavarësisht meritave, pavarësisht meritave. Ti lëviz i lirë për atë njeriu. Pa diskutim, me Lulzim Bashën. Absolutisht nuk jam ohoj. Patërsi. Absolutisht. Por ka diçka, ka mbaruar kohën e vet politike. Ai ka kontribute të tjera, isha disa ditë në Korçë, në Atorrugë ka kontribute, ai ka ndërmuar Sali Berisha dhe ti thua 30 vjet. 30 vjet ku leadership? Po ju lutem, kjo pres problemi që ju mohoni çfarë është bërë në 30 vjet. Pa qoftë një mendim. Ai ka kontribute jashtëzakonshëm brenda Partisë Demokratike. Jashtëzakonshëm atë në politike. Ka kontribute edhe në shoqërinë shqiptare, edhe në ekonominë shqiptare. Në rregull. Por ka mbyllur ciklin e vet politik dhe ne duhet ta edhe vetë ai mbylli. Dhe vetë, po nuk mund të jetë alternativë tani, lutem. S'mund të jetë alternativë Sali Berisha, Tritan Sheu, Flamur Noka, tjetër. Simbole dhe dyta janë humbës, kanë hyrë si humbës. Tani atë do të kthejmë Alibein që humbës dhe të kthejmë në bashkë që ndryshe nga këta, ndryshe nga këta. Humbës janë të tërë. Është një humbës ka qenë në Fier Alibei, u caktua me 6 role, i dhan Shkodrën, i dhan Fierin, i dhan Tiranën ta drejton. Çfarë nuk i dhan role, 6 role ja ngarkoi. Po pse ju kujtoni se nuk ka marrë? Se ju kujtoni se nuk ka marrë për të mbrojtur Alibein? Unë sot kam marrë për të thënë se jemi fitues atë brenda Partisë Demokratike, të cilët i përvojsojnë dhe që është aty në mes. Kush është fitues? Duhet të shkatërrohet dhe nuk duhet ta neglizhoj. Kush është fitues? Gazbardhi, absolutisht. Kush është fitues? Ora zgjedhjet më. Të shkatërrohet, kush ka fituar? Të hapim rrugën, të hapim rrugën për një leadership. Partia nuk është pron. Partia nuk është trashëgimi. Liste janë deputet, liste të Lulzim Bashkët, të gjithë. Për kur ti ke mbaruar ciklin e pushtetit, kur ke mbaruar ciklin e pushtetit, ke mbaruar një, ke mbyllur ciklin. Vet kolegë nuk janë shërbimin tonë. Ne falenderojmë shumë për shërbimin që kanë dhënë. I vetmi që ka marrë votë preferenciale të lartë në zonën e tij ka qenë Kreshnik Çellaku. I shërbeva këtij populli, i shërbeva kësaj partie, i shërbeva kësaj logoje, sot ka ardhur fundi. Pik, njeriu del largohet me dinitet nga politika. Po nuk e caktuan njerëzit. Në çështë të tillë, jo. Zotri, edhe byroja politike, edhe byroja politike në çështë nuk do të ishte. Dëgjoj, edhe byroja politike sot po të vazhdojmë me këtë logjik, sot do ta kishim pushtet. Edhe me karrocë. Ju jeni dhe liberal, më shumë agresiv. Po pritam të bëjmë një. Jo, unë vetëm nuk kam fol dy herë u fundon. Jo, në fakt jo. Nuk të kemi perëndoj. Unë sa rale, sa rale. Nuk të kam. Kam qendruar, kam qendruar. Nuk kam qendruar. Ai çelësi as një herë tjetër. Po nuk ta kam marrë. Jo, absolutisht, unë nuk dua të pres asnjë. Do ta prek një pikë të vogël. Tek ajo që the që pari, sepse e përmendë dhe në fakt e kalova pak kështu, po dua ta prek. Fakti që duan që këtu në Partinë Demokratike të mbizotrojnë forcat konservatore sovraniste. Jo, duhet të mbizotrojnë. Nuk duhet të mbizotrojnë. Nuk duhet të mbizotrojnë. Po, pra, po, unë jam pse jo. Nuk e konceptoj dot këtë të mberë që, sepse është janë dy luftra këtu në mes, se ne nuk i shohim, është njëra luftë është në regull ndaj një non gratë, se nga ka kryuar probleme me Sali Berisha, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe një pjesë të Europës, pse jo, dhe pjesa tjetër, jemi ne liberalët, ne të më të shtruarit, më europeistët, pse duhet të marrin Partinë Demokratikë Konservatore? Orë qa të keqe kanë konservatorët? Se nuk e konceptoj, e kuptoni tani se jemi shumë të qudiqëm. Jemi shumë të qudiqëm. Jemi shumë të qudiqëm. Lë qëfë se ju quni konservatorizëm. Kush është problemi me konservatorët? Absolutisht nuk është. Po të ishte konservatorizëm, po konservatorizëm dhe sovranizëm nuk mund t'jetë dy gjëra. Po një pilion, në fakt janë bashkë, me thënë të drejtë. Jo, ke gabim, se konservatorizmi është koncepti blerave. Kurse sovranizmi është koncepti i izolimit. Po e keni bërë në sens ideologjike. Po e keni bërë shumë mirë si e keni bërë dhe këtë ndarje se Partia Demokratike prekohu ndan në dy transhe. Që në 2005 kur Sorosi u bë pjesë e Partisë Demokratike me njerëz të vet. Nëse do të fusim Sorosin, relativizmi me Sorosin e liberalëve dhe vetë në drejt fundit. Lëre Sorosin është një lojë e vjetër, gjithsesi dihet që mbas ai ka. Atëre me dy fjalë, Partia Demokratike në vitin 2023. Konservatorët për dhunë do kishte qenë gjë shumë madhe, por Partia Demokratike në vitin 2023. Duhet humbëse përballë socialistëve, tha Eldari, dhe lufta do jetë se kush do ta ketë këtë forcë politike. Kush do ta ketë Partinë Demokratike? Për këtë bëhet lufta, pa, thot Eldari në vitin 2023. Kjo është thema. Por kush do ta ketë PD-n, kush do ta ketë Vulën dhe Logos? Kush do ta ketë? Po, jo, shanën e Vulës dhe të Logos. Në këtë kuptim e thotë Eldari, kjo do jetë lufta për Partinë Demokratike në 2023-shin. Për Logën 2023-shin futet, Partia Demokratike hyn në 2023-shin në luftë se kush merr Logën dhe se vetë që më lind mua. Dhe është garantuar ta ka shumë që do të marrë. Dhe shumë se ndaj Edi Ramës. Kush ka garantuar? Jam shumë e çuditur shumë, nuk ka rastësi në politik. Kush ka garantuar kaq shumë edhe interlokutorët e tyre që dalin nëpër studio që merret Vula? Është çuditshme, është kanë një siguri të çuditshme që e marrin.
Po e shtyna atë procese, nuk e di sepse, ndoshta edhe që të ftohet në qik ajo ngretja e militantëve nga ajo që i ndodhi Sali Berisha, se normal, s'kishin guxim ta bënin ato ditë, dhe po e shtyne që të largohet dhe të ftohet situata. Po se kush i garanton kaq shumë që do e kenë të sigurt, kjo më habit. Sepse është si Eldari nuk ka gjë tjetër. Jo, se kam me të, unë kam në përgjithësi. Si e parashikon, ha? Si do jetë? Unë mendoj që kjo lufta e Bulës dhe e Logos është nga pala e minorancës, është shumë, ka shkuar tepër në minorancës, parina se fitore drejtë që e mori. Po t'i quajmë shumë luftra politike, u angazhua për presidentin e Republikës, a thua s'do bëjë nami, u përgatit në Europë, u përgatit dhe emër mbi emër në majtë Amerikës, edhe ndo vishti se e kemi të mbaruar të mbyllur, iku presidentin e Republikës. Ju futë reformës teritoriale, iku reforma teritoriale. Ju futë në reformës gjedhore, po e zvarisin a i se dëshkojt me të njëta struktura për i bretë zotit. Ju futë në avokatit popullit e quajtën të mbaruar të mbyllur, nuk ditën që t'ullën asa ty dhe të kenë një sukses korje politik. Një propozim e patën dhe për reformën territoriale ka një propozim të tyre, pavarësisht se majoranca nuk e pranon. Arriti deri aty sa kryeministri ta përdori të bëj spekulim aty, ta përdori për lojë dhe ti thotë më keni sjell një që ka humbur gjithë gjyqjet me mua. Pra domethënë në një fakt nuk shkohet për çok te avokati popullisë, ka në dorë shumë çka për çfarë ndodh nëpër burgje apo me gratë dënuar apo me sistemin e drejtësisë Shqipëri. Kta shkuan për çok aty, me bë çoka. Dhe çështja është nuk konkluduan. Pra, edhe ky grupim që e quan veten grupi parlamentar nuk ka arritur asnjë fitore. Dhe këta njerëz janë këta që do luftojnë për Vulën dhe për Logon me shpresën e madhe se ndoshta duke pasur Vulën dhe Logon nga vash mund edhe të bëhen faktor. Çfarë faktor? Një LSI e dikurshme. E di që ju duket e çuditshme, por këta njerëz në këtë çfarë unë mendoj është që dëmi më i madh këta po i bëjnë imazhit e Partisë Demokratike. Vetëm fakti që në atë tabelën e rezultateve del PD-ja me aq pak përqind dhe ka përshku 3%, 3 pak përqind, është një turp i madh, pra një dëm real imazhit që këta do i bëjnë Partisë Demokratike në momentin që ajo do jetë e treta. Imazhi i Partisë Demokratike fatkeqësisht u dëmtuar nga dy persona. Njëri betejë për të marr Vulën, tjetër në betejë për të mbrojtur Vulën. Ishte skandali që prodhoi Luizin Basha me bunkerizimin e Selis dhe non grata ndaj Sali Berishës, e cila është diçka që nuk mund të analizohet, kuptoj unë pak më nuk kam dëshirë ta analizoj, unë analizoj Sali Berishën. Sali Berishën e analizoj vetëm që si simbol të të zgjatur transicionin shqiptar dhe mendoj që ka mbyllur ciklin e vet politik. Me që më kujtuaj janari, do të ketë ndonjë 8 janar të dytë? Për çfarë? Se s'ka kuptim. Do të ketë një përplasje të tillë? Absolutisht, janë rrugët janë hapur. Inshallah jo. Janë hapur rrugët, nuk ka lidhje me ne nuk mund bëjmë nuk ka asnjë kontradikt më që të shkojnë Jo, flas ne nuk mund bëjmë thoya faljor. Do të thoya faljor. Edhe ata çunat që mbajtën godinën kanë ndryshuar drejtim. Edhe ata çuna çu. Dëgjoj, ajo ishte një turp i partisë, ajo ishte një turp i leadershipit partisë. U paguan, mbajtën me ushqime dhe u paguan edhe ata. Ajo është një turp i leadershipit partisë demokratike dhe as nuk mund mbrohet. As nuk mund mbrohet se si dalin këta në përtakime me ato që bën 8 janar. Nuk e di domethënë. Pyetja ishte duke marr parasysh shancën e fundit. Kishte përplasje shumë të forta mes vetë demokratëve. Prandaj po se do ketë një 8 janar. Jo ndoshta të tillë siç ndodhi në 8 janar në këtë vit, pra përplasje mes tyre, por do ket përplasje të forta, do vazhdoj kjo përplasje edhe gjatë vitit tjetër. Në qoftë se erë të tilla gritje do ket, besoj se po diskutojmë ç'do ket. Nuk do i shmangin. Në qoftë se do vazhdojë. Sa ti ke edhe shumë provokatorë me disa prej këtyre personazheve të grupit Alibean dhe natyr nga ata që flasin në dhëmb. Sepse u intereson që dalin këto skena që do duket aty, shikon se shifet si janë këta, të këqin, këta, majzorët, këta, të egrit, shifet që arpa qërës partia Berishës. Nuk i e fund kësaj gjë përfundimisht, do kesh. Në që se rruga ligjore nuk e mbyll këtë dilemë, Sali Berisha do jetë një deputet i thjesht i kumenit shqiptar. Nuk ka asnjë tagër të përfaqësohet. Deri në botën tjetër nuk do të jetë deputet i thjeshtë Sali Berisha, do anë apo duan liberalët. Nuk kam dëshirën të imponojmë realitetin, nuk kam asnjë gjë kundra Sali Berishës. Unë kam një gjë që po them realitetin. Ajo ndodhi deri në botën tjetër, do të jetë njeriu që mori 3 mandate. Shamon Noka është nën kryetari i Partisë Demokratike sipas këtyre dhe flet 2 minuta si çdo deputet sipas rregullorës. Edhe
Çfarë është normal pse këtu ku ka kontra partitë, këtu ka opsitin letra të Alibej. Parlamentar kundra. Në marrëdhënie të mrekullueshme idilike me Taulant Ballën, i kopsiti letrat Alibej dhe ju na thoni që nuk ka shit blerje. Mirë, atëherë, kjo duhet ta përfundoj. Ju falenderoj shumë Eldar, ju la faleminderit. Ju faleminderit që erdhët për këtë situatë aktuale të Partisë Demokratike, por dhe një përmbledhje të saj. Si ka qenë dhe si do jetë. Falenderoj shumë. Mirë, ecim otej me një